Jo, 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 nuk, jo, jo, nuk kam, tani. Nga raporti që është i sajuar dhe i shtoj dhe diçka. Ndërkohë që një skenari ngjashëm, thuhet në raport, por presidenti ka vepruar në 4/7/98-s, u fol se persona traumatosur, të krahut fat, kishin marrë pjesë në sulmin kundër institucioneve dhe marrjes me dhunë të kryeministrisë. Kjo sipas Muhamet Veliut. Sa ishte oficeri. Dakor, atë një sekond. Pjesa tjetër e misionit. Sipas sa hidhur ka qenë. Dakor, pjesa tjetër.